Përshëndetje dhe mirësevjen te shtetet e botës. Jam Juli dhe sot do flasim për Afrikën e Jugut. Waka waka. Republika e Afrikës së Jugut është shteti më i jugor i Afrikës, prandaj dhe quhet Afrika e Jugut. Sipërfaqja është 1.2 milion kilometra katror, pra rreth 5 herë sa Japonia, dhe popullsia është rreth 60 milion banor, pra diku 20 herë sa Shqipëria. Afrika e Jugut ka një nga popullsitë më të reja në botë sipas moshës, me moshën mesatare 27 vjeç. Mosha mesatare në Shqipëri është 36, në Amerikë është 38, 40 në Angli dhe rreth 47 në Gjermani apo në Japoni. Ata kanë 27. Të ardhurat për frymë në vit janë mesatarisht $4.700, që janë gati-gati sa Shqipëria. Afrika e Jugut çuditërisht ka tre kryeqytete: Pretoria, Bloemfontein dhe Cape Town. Ndërsa qyteti më i madh nuk është asnjëri nga këta, është Johannesburgu me rreth 5.6 milion banorë. Afrika e Jugut ka 11 gjuhë zyrtare. Iga Malami Ngingu, Juli. Afrika e Jugut ka disa rekorde botërore. 4 nga 7 gjitarët më të shpejtë në botë mund të gjesh në Afrikë të Jugut. Breshkën më të vjetër mund ta gjesh atje. Elefantin më të madh mund ta gjesh në Afrikë të Jugut. Gjithashtu dhe pinguinët me këmbë të zeza mund të gjesh në Afrikën e Jugut. Është i vetmi vend në botë që ka organizuar kupën e rugbyt, kriket që luhet në Indi, edhe futbollit. Waka waka. Në vitin 1905, në minerën Premier pra Pretorias, është gjetur një diamant 3106 karat. Rreth 600 gram diamant. Në fakt, 1/5, rreth 20% e floririt botëror vjen nga minerat e Afrikës Jugut. Mbetjet më të vjetra njerëzore rreth 160.000 vjet të vjetra janë gjetur në Afrikën e Jugut. Disa nga fosilet të dinosaurëve më të vjetra gjithashtu janë gjetur në Afrikën e Jugut. Është shteti i dytë në botë në prodhimin e frutave dhe ka një histori të veçantë. Në 1910 mori pavarësinë, por në 1913 doli një ligj që njerëzit e bardh, Kaukaz dhe njerëzit me ngjyrë vendas nuk mund të jetonin në të njëjtat vende, kështu që i vendosen në përlagje fshatra dhe qytete të veçanta. Në vitin 1950 ky ligj i quajtur apartheidi në Shqip u bë ligj më i fortë, ku njerëzit me ngjyrë nuk mund të shkonin në lagjet e njerëzve të bardhë, nuk mund të punonin, u ndan me ligje të ndryshme, me rregulla të ndryshme dhe as nuk mund të martoheshin të bardhët me të zi, as nuk mund të kryenin marrëdhënie seksuale. Në një vend ku shumica e njerëzve ishin njerëz me ngjyrë, normalisht që kishte greva, kishte shumë gjëra dhe në vitin 1963 një nga këta kryetarët e grevave, Nelson Mandela, e futën në burg deri në vitin 1990, 27 vjet burg. Më pas Mandela u bë president dhe gjithashtu mori çmimin Nobel bashkë me kryepeshkopin Desmond Tutu. Pra Afrika e Jugut ka dy persona me çmim Nobel. Sot rreth 8% e popullsisë në Afrikën e Jugut janë të bardhë, Kaukaz, rreth 2.6% janë aziatik, shumica kanë ardhur nga India dhe të tjerët janë vendas persona me ngjyrë. Personi më i pasur në botë sot Elon Musk ka lindur në Pretoria të Afrikës së Jugut. Sot mendohet që në Afrikën e Jugut bëhet një jetes normale, duket shumë vend interesant, por nuk kam qenë asnjëherë, kam shumë dëshirë të shkoj. Kjo video mundsohet nga Aladini, platforma më e madhe e shitjeve online në Shqipëri. Faleminderit që na ndoqët, shteti i radhës, Afrika Qendrore. Pretoria, Bloemfontein,